Në atë që është ndeshja e pare të rajnjerit italian Giovanni De Biazi në kryet e pankinës kuqezi pas në nëshkrimit e një kontratët të rejnë me Federatën Shqiptare të futbolit, komptarja ndeshja të sonde me Bielorusinë në Antalya të Turqisë në takimin që është një kosisht edhe përbale e parë misësore me disë këtyre dy vendeve. Të katë ndeshjet e të rritanishme kanë qenë në kuadrat e eliminatorëve të kampionateve europiane fillimisht atitit 2008-ës më pas atitit 2012-ës. Në këto takime, komptare shqiptare ka akorur një fitore atë 1.0 të 26 marsit 2011 në Tiran, Ka marrë një barazim atë 2-2 të 2 shtatorit 2006 në Minsk dhe i ka humbur 2 ndeshe e tjera me Bielorusët, duke kapituluar 2-4 më 7-10 në 2007 në Tiran dhe 0-2 në Minsk më 12 të të 2010-ës. Donë se është një ndeshe misore duke se trajnje i Gjovani dhe Bjazi të të një rezultat pozitiv, pasi i dhe skema e ti me letar, një mbrojtje me 4 letar me një mesfush të dendur me 5 dhe me një të vetëm sugjeron që italiani kërkon të pakten të shmangë humbjen lidhur me formacionin e mundshëm përpara Etit të të Berishës në portë të, të rreshtohen në mbrojtje Lila dhe Lenjani në krah dhe Cana e Arapin e qendër, ndërsa në mesfush Gashi më gjen Basha se bien Lila i Beldet Rama dhe Meha paksa më i avancuar të të ndihmojnë Armando Sadikun e vetëm në sulm. Sikund është dhe njërë madhore sportive dhe takimi midis Bielorusis dhe Shqipëris dhe të silët për sportar se drejt për drejt nga redirat e televizion shqiptar të kënisu nga ora 17.